Një ditë pas nisjes së hetimeve nga prokuroria dhe deklaratave për nisjen e kontrolleve në terren, farmacit nuk janë tërhequr nga çmimet e larta të produkteve të rekomanduara për mbrojtje nga koronavirusi. Maskat mungojnë në disa farmaci në kryeqytet, ndërkohë që edhe në rast se ato gjenden, çmimet janë të larta. A keni maska? Maje këtë. Kështë që të farë sëtë? Asnjë maska. Erdhën maska. Vetëm e karbon kishte çfarë, por tani janë edhe të tjera. Maska dhe dezinfektantët mungojnë edhe në Sarandë. Në Sarandë nuk ka asnjë farmaci që të ketë dezinfektant apo maska. Por ndryshe nga kryeqyteti, farmacistët nuk patën mundësi të rrisnin çmimet e këtyre produkteve, pasi rezervat u mbaruan menjëherë. Në farmacinë time këtu e një javë përpara. Kam shtoti që kërkoj dhe te ku nuk kanë asnjë preparate të tillë. Në disa farmaci këto produkte mungojnë vetëm në orët e paradites, ndërsa të tjera prej ditësh kanë këtë mungesë. A e bën dezinfektantët? Jo. Vetëm alkoli. Vetëm alkoli erdhë. Mirë alkoli, është një taj gjë. Një njëjtë gjë? Sa është alkoli? Ato i vogël 1000 lekë. Po i madhi? Madhi 500 lekë. Këta dezinfektantët për të gjithë sot? Po. Erdhën maskat? Po. S'ka në ardhur? S'ka asnjë lloj? Asnjë lloj. A erdhën maskat? Jo. Pritet që të vinë sot? Sipas farmacistëve, çmimet e larta për dezinfektantët dhe maskat përcaktohen nga depot farmaceutike. Me datimet, më shumë për rritjen e çmimeve. Po pra, po këto bëhen rritja e çmimeve në varësi të farmacive apo vinë nga depot ashtu? Nga depot. Po ashtu. Mirë, pritet vinë maska se për këto jam shumë e interesuar. Nuk e di. Sa japin informacion. Njërë në thajnë që do vinë, pasaj se erdhëm, jam bllokuar në raporta. Në është e njëjta situatë të gjitha nëse informacion të gjithë. Po pse? Edhe këtë të mërkur, thuaj se Bosch farmaciti ishi në të gjithë vendin.